Gospodine predsjednik, vođa sta četa potpuno na vašu čast, spremaju skok. Hvala. Ovu posjetu doživljavamo kao potvrdu našeg bliskog, prijateljskog i dobrosusjedskog odnosa. Signi vizite MFCCs, MFCCs. Konstatujući da između dvije države nema otvorenih pitanja. Če mi dis du štetave tona nuka češte te apora politike. I da postoji otvoreni prostor. Existon ni apsir. Za saradnju. E apor per baspunim. Koji se treba iskoristiti u svim oblastima, posebno u oblasti ekonomije. Të cilët duhet e shqyrzojmë në të gjitha fushat, veçanërisht në fushën ekonomisë. Razgovarali smo o našoj saradnji u oblasti integracionih procesa. Për bashkimin tonë në fushën e integrimeve. Për ne, shqiptarët, albanci, Malizi është jo vetëm një vend fqinj, Crna Gora nije samo susjedna zemlja, por dhe një vend mik, nego i prijateljska. Me cilin ndajmë vlera dhe sfidat përbashkëta. Së kujem delimo zajedničke ciljeve i vrijednosti. Në emër të gjithë shqiptarve, u imi sih albanaca, falenderimet e sinqerta, iskrenë zahvalnost, për ndihmën e dhënë në përballimin e përmbytjeve të kohët e fundit në jugun e Shqipërisë. Za datu pomoć tokom